Një banesë është përfshirë nga flakët në orët e para të mëngjesit të kësaj të premte në qytetin e Vlorës. Fatmirësisht familjarët e bllokuar mes flakëve shpëtuan pa lëndime serioze pasi dolën në kohë nga shtëpia. 2 mjete dhe 8 zjarfikës ndërhyn në kohë për të nxjerrë personat që ndodheshin brenda dhe më pas vijuan me fiken e flakëve. Pas disa orëve përpjekje u arrit që zjarri të fikej, ndërkohë që banesa u dosh krejtësisht me çdo gjë që kishte brenda. Nga hetimet paraprake rezulton se shkak i zjarrit u bë një shkëndije elektrike në një nga pajisjet elektroshtëpiake.